And the fact is that we see a disturbing trend in too many parts of Central and Eastern Europe and the Balkans. The aspirations of citizens are once again being trampled beneath corrupt, oligarchic interests, interests that use money to stifle political opposition and dissent, to buy politicians and media outlets, and to weaken judicial independence and the rights of non-governmental organizations. Ky ishte skaneri që i bëri vendeve të Evropës juglindore para 2 viteve në konferencën e Munihut sekretari amerikan i shtetit John Kerry. Të dielën e 14 shkurtit kreu i diplomacisë amerikane do të zbresë në Shqipërinë e oligarkëve. Kerry do t'u adresojë atyre disa mesazhe të rëndësishme në lidhje me zhvillimin politik dhe ekonomik të vendit, si dhe me interesin amerikan në Shqipëri. Angazhimi drejt për drejt i Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes ambasadorit të tyre në Shqipëri Donald Lu për realizimin e reformës në drejtësi dhe ngritjen e byrosë së hetimit, një organ që synon të hetojë zyrtarët e lartë të korruptuar, ka qenë një sinjal i qartë ndaj asaj klase oligarkësh që e cilësoi në një shkurtin e vitit 2014 sekretari amerikan i shtetit John Kerry. Për të dhënë mesazhet e tij krerëve politik shqiptar, Kerry ka zgjedhur ditën që shënon 25 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve midis dy vendeve. Çështja e antarëve të opozitës iraniane që do të strehohen në Shqipëri është një nga aspektet kryesore të agjendës së takimeve të sekretarit amerikan të shtetit. Disa vjet më parë, qeveria e kryeministrit Berisha mori përsipër të strehojë mbi 200 mujahedin, ndërsa majoranca aktuale ka rënë dakord të marrë përsipër strehimin edhe të 2000 iranianëve të tjerë nga rreth 2800 që janë aktualisht në kampin Liria të Irakut. Kjo çështje ka marrë edhe miratimin e opozitës. Për këtë arsye në agjendën kryesore të takimeve të John Kerryt janë përfshirë kryeministri Edi Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha. Pas interesit amerikan vjen edhe çështja mbi të cilën ajo është investuar dhe po investohet vazhdimisht, siç është reforma në drejtësi dhe ngritja e byrosë kombëtare të hetimit. Realizimi i këtyre elementëve në fushën e drejtësisë përbën një nga kushtet kryesore që Amerika dhe Bashkimi Evropian ka vendosur ndaj klasës politike shqiptare. Pika e tretë e agjendës së takimit të sekretarit amerikan të shtetit lidhet me rolin e Shqipërisë në rajonin e Ballkanit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë e kanë parë Shqipërinë si një aktor dhe faktor në ruajtjen e qëndrueshmërisë në rajon. Kjo qasje e amerikanëve ka nisur që pas luftës së ftohtë deri në ditët e sotme, kur situata politike në Kosovë paraqitet problematike në prag të protestave të opozitës, e cila kundërshton klasën e korruptuar politike, si dhe kur Rusia ka arritur ndikimin e saj në rajon përmes mbështetjes që po i jep Serbisë. Vizita trioshe e sekretarit amerikan të shtetit John Kerry pritet të shoqërohet me masa të forta sigurie. Kerry do të ulet në aeroportin e Rinasit rreth orës 9 të mëngjesit, ku do të pritet nga kreu i shtetit Bujar Nishani, më pas do të takohet me kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e jashtëm Ditmir Bushati në kryeministri, ndërsa për arsye sigurie takimin me kreun e opozitës Lulzim Basha, Kerry do ta zhvillojë në Hotel Rogner. Kreu i kuvendit Ilir Meta është lënë jashtë programit të takimeve të kreut të diplomacisë amerikane. Disa nga rrugët kryesore të kryeqytetit do të bllokohen deri në përfundimin e vizitës. Policia e Tiranës mësohet se ka marrë masa shtesë të një niveli maksimal për të garantuar mbarvajtjen e vizitës së zyrtarit të lartë amerikan. Ashtu si në vizitat e zyrtarëve të lartë të kohëve të fundit, të kancelares Angela Merkel apo kryeministrit serb Aleksandar Vučić, eskorta e sekretarit Kerry pritet të shoqërohet nga Rinasi drejt kryeqytetit nga një helikopter i ushtrisë i cili do të monitorojë situatën nga ajri. Kjo është një vizitë e një niveli të lartë të një zyrtari amerikan që pas vizitës së presidentit George Bush në qershorin e vitit 2007, që vjen me mesazhe të qarta ndaj klasës politike shqiptare, të cilën para dy viteve cilësoi si oligarkike dhe që po shtyp aspiratat e qytetarëve për një jetë më të mirë.